Beq beqar sa qeshiri, emigran në Gjermani. Kur qeshiri që qesh gjithë naze, e kisha nja dy a tri. Po tani që më ranë lesht, edhe shanset u rralluan. Nuk ma var asnjëra more, ku vanë gratë mos mbaruan. E ju futa internetit, ta provoj dhe këtë punë. Me not i kisha hyrë detit, s'do isha lodhur kaq shumë. Se që gjeta një faqe me gra që kërkonin burrë, që të kërkoja grua online, mendja s'do më shkonte kur më shkroi një flokë kuqe, sy bojë deti, buzë burbuqe. Ishallah s'më del me huqe, llafazane pipiruqe. I shkrova dhe unë gjithë qef, nga të kemi, tha, o mbret. Unë jam grua e pavarur, ndajmë gjithçka 50-50. E thash edhe unë shyqyr, ku më mbiu ky fat mua. Pa dëgjuar deri në fund, i thash vetës këtë dua. Folëm dhe qa ditë tjera, emrin shpesh që ma ngatërronte. Po si vura me kësaj pune, 40 vjeç mbase harronte. Më në fund mora avionin, ta takoj, ta njoh më mirë, që më priti me zien njoha në foto që më e mirë. Nuk i dhash rëndësi kësaj pune, veç të jetë njeri i mirë. E ftova të pimë kafe, më tha kafe në kam pirë. Hajde ulemi të hamë, se je lodhur tërë kjo rrugë. U binda si bëra naze, nesër ju tregoj më shumë. Si ju thash tek pjesa e parë, ulëm të dy të hamë, porositëm pa frymë ngeca, zonja deshi karkaleca. Porositi aragosta, verë të vjetër plot vjeçare. Me një drekë më shkundi xhepat, i mjeri me shkundi fare. Prap s'u ndjeva unë i ziu, thash të bëj si kavaljer. Unë i them hajde të ikim, ajo pra porosit verë. Kamarieri vjen me vrap, na sjell verë mbështjell me nap. Aman që kanë mbështjell bukur, me lezet për të ma futur. E pim dhe atë verë, bëm gëzuar dhe një herë. Thash me vete here parë, ndoshta koka që s'ka dalë. Ndaj mendoj të kënaqet, nga vera flakëri më faqet. Mbase nga vera që pimë, shkon e hypën tavolinës. Eh, që mu desh ta marrë në duar, llogarinë pasi pagova. Mirë që më shkundi xhepet si gomari, unë ngarkova. E çova të shpia e saj, te dera doli vëllaj. Rruga që më shpëton do të mua, motrën do e marrë për grua. I ziu që pësova vet, do ta them të pjesë e tretë. Ja t'kujtohem ku e lam, e po muhabeti me vëllam. Nëse s'do të kesh një hasëm, vendos kur do kemi dasëm. Desha s'desha unë i ziu, i thash do bëhet kjo punë, që mo. dega sapunin. E caktuam ditën e dasmës, erdhën gjithë njerëzia. Që më lodhën gjithë ata njerëz, unë asnjërin moj nuk i njihja. Nusja e re 5 vjeçare, çohet e na nis një valle, se ç'na kish një djalë xhaxhai, që nuk ja njihte vëllai. Dhe tund në dasmën time, nusja me djalën e xhaxhait, një fytyre se që ikte, një qi vinte vëllait. Tha s'ka gjë se njerëz jemi, mbase mbajnë dhe mëri. Në këto kohë as vllai motrën nuk do ta shoh me sy. Mbase me djalën e xhaxhait s'flet vëllai se janë zën. E hoqa mënjen andeja që më duhet mua kjo punë. E mbaruam edhe dasmën, paguam qimet e kokës. Mendova se do që kunati, sponsor të dasma e motrës. Jo mo jo se s'bëhet fjalë, xhepat mua se ç'mi qethën. S'kisha marrë veten nga dasma, kur erdhi kërkesa tjetër. Jemi bërë evropian, do ikim për muaj mjalti. Nusja ime 40 vjeçe më shtrenjtë se një shpi më vajti. S'ja prisha se kisha frikë, se i tregonte vëllait. S'pash biletat kur u blenëm, përfunduam në Havaj. Sa mbërritëm te hoteli, kusheriri djalë xhaxhaj. Na del para që ndodhë më tej, do a thomë nesër valla. Ja t'ju tregoj si vajti puna, telenovele më keq akoma. Shyqyr që gjeti djalën e xhaxhait, bashk me ç'doli më nga dhoma. Tepër vonë më shkoj mendja mua, djalën e xhaxhait me vete nuk dua. I bera vlajt një telefon, vlaj ankohet s'ka val nuk dëgjon. E që më poli belaja që na poli, djali xhaxhait ku dreqin na mboli. I bie derës gruaja rënkon, unë budallaj që s'di më ç'kërkon. I ka mërzitur në dhomë vetëm rria, gruaja erdhi kur e mori uria. Dalim të ham se këtu brenda s'rrihet, mua të shkretit tjetër gjë më pihet. Iku dhe mua i mjaltit kaloj, dhëndër gomari nuse nuk provoj. U kthy e tha si ç'vajti iku, gjinos të tjerët që hangrën fikun. Më bën gomar po më vun dhe brirë, vetës i thash aman ç'ta ben mirë. Mëndje si thira vetën e mblodha, pas veç 2 muajsh divorcin kërkova. Te avokati prap se ç'më poli, seancë pajtimi se është protokolli. Lot krokodili e mbytën sallën, djali xhaxhait i mbante më sallën. Me shumë naze ndarjen pranoj, gjysmën e pronave ç'mi kërkoj. Të thash në fillim tha po ti s'ban men, do ndajmë gjithçka 50-50. E sa vone kuptova i ziu, mirë që më ropi, por dhe me ciu. Mirë që babaj është ende gjallë dhe testament akoma nuk kam. Edhe kështu vajti puna ime me vrap, do iki prap në emigrim. Dhe po më pat më nuse të dua, qenë edhe uq mi lëshoni mua. Kaq se zgjata e ju lash pa pun, dëgjoni ç'thash e jo ç'bëra unë. Se kur i digjen mustaqet bosit, bëhet i urt i fryn edhe kosi.